Kanali urave të larta që kalon në lagjën nr. 15 të qytetit, vjen të mbetet një shqetësim i vazhdueshëm për banorët e zonës të njohur si Spitalla. Megjithëse pranë këtij segmenti gjendet shkolla nëndjetare Demokracia, situata është problematike. Për prindrit, ky është kthyer në një shqetësim pazgjidhje, një investim i nisur dhe i lënë përgjysëm. Banorët ndër vite kanë kërkuar vëmendje në institucionin të qeverisjes vendore, por pa marrë përgjigje. Nuk e shkin të pakën dhe në te, këtu e shkolla. Të na efektuar do të bjerë në një epidemi e do në dëmëtojnë dëzënsit. 500-600 dëzënsit këtu këmë. Nuk e di pëse la. Po brezëri, fëmijit, gjuna, për bashkia, nuk e di. E arxoj fondin me kajtja, po se që bërë nuk e di. Ku kalojmë si për fëmijit, si për ne që banojmë këtu? U bo kjo pjesa u lë. Ca? Me këto punë merret bashkia jone. Po gjithë silagje kemi kërku. Edhe për plerat, për gjitha, shi. Taksat e rrugës na i majnë. Atëherë, ca unë do t'i bëj thirrje bashkisë Durrësit, kryetarës. Ja ku është dhe shkolla Demokracia. Unë ne jemi, janë fëmijët. Ne me na plasë rezervari, ne ikëm në sinematan, sinablasin e mërdhi fare, po zoti është i mollë, narujt i mollë i zot. Insektet, kafshët e ngordura, mbeturinat e hedhura pa kujdes, i identifikon lehtësisht në të gjithë gjatësinë e këtij kanali, pa haruar erën e rëmë që përhapet kudo. Një vatër infeksionesh të rrezikshme që kërcënon çdo ditë shëndetin dhe jetën e banorëve, veçanërisht të fëmijëve. Pastrimi si përfaqësori i tij kryhet një herë në disa vite, ndërsa deri më tani investimi për rehabilitimin e plot të kanalit duket ende larg.